përse të tre neshje po fitore për Lazin, që farë përdojnë në këtë skuadrë? Njëherë do të them që është normale që të keni këtë shqetësim. Problemi është që mas bilancit gjithë këtyre neshjeve, ne jemi prapë në aty në luftë për titull. Kemi zhvilluar një neshje kupe, të cilën nuk duhet ta shohim fare. Me që ka qëlluar që neshja e kupës luhet përsëri kundra Partizanit. Pra, do t'i bëjmë llogaritë mas neshjes të nesme për neshjen e kupës. Nuk do të thotë që është fituar ajo neshje, do të jetë thjesht neshja e djeshme. Neshja e Partizanit e nesërme. Unë mendoj që neshja nesër është shumë kyçe për të dyja skuadrat, për vetë situatën si rrodhën ngjarjet në kampionatin tonë në javën e fundit. Edhe ju kam thënë që nuk do të bëjmë llogari shumë afatgjata në këtë drejtim, do të shohim llogaritë e neshjes radhës. Edhe mas neshjes radhës të shikohet se si do të veprohet. Futbolli nuk është statistikë, futbolli është gjendja aktuale e skuadrave. Në qoftë se do të kemi parasysh neshjen e Durrësit, që ne zhvilluam me të udhëm, nuk ishim aty ku duhet ishim, nuk ishim aty ku duhet të prisnim të ishte skuadra. Pavarësisht, luajtëm me një skuadër cila është në gjendje të mirë në këtë periudhë, dhe barazimin Durrës për mua ishte pozitiv. Për mua ishte pozitiv duke parë gjithë kushtet e lojës në të cilat u zhvillua neshja. Nuk du të zgjatë më tepër për këtë neshje, për faktin për neshjen e Durrësit, për faktin sepse zhvilluam lojën tonë me fragmente të ndryshme, të cilat ishen dhe pozitive dhe negative. Kështu që në neshjet tilla, kur skuadra merr një pikë edhe është përsëri në objektivat e veta, atëherë duhet jemi kënaqur. Profesor, nuk duhet vetëm rezultate, por se problemi i vllaznisë në ndeshjen e fundit, ku pati shpërthim pak publik bale, po ashtu në shkrim një shkruar është folur edhe për një reagim negativ, si duhet të shkrim në ekip? Unë jam mundu që të marrë një frym pozitive në skuadër. Dhe pjesa lojtarve të cilët, pjesa dërmuese lojtarve, e kanë këtë frym, më kanë tregu këtë frym, kështu që për mua individi nuk ka fare rëndësi për para skuadrës. Kështu që do t'i vej më tepër rëndësi skuadrës se sa individit. Kështu që unë, sidomos me balen, jam sqaru individualisht në të me raportin që kam me të, se fund e fundit të raportin me gjithë lojtarët i kam të njëjtë, dhe du t'i ruaj të njëjtë deri në fund, pavarësisht se me disa kam punu më shumë, me disa kam punu më pak, duhet kemi gjë parasysh që unë për para skuadrës nuk vej individin qoftë dhe më i mirë skuadrët tjetë. Bëhet fjallë edhe për një individ, profesor? Bëhet fjallë për Latifin, Balen, ishte Fulje, 18 vjeçë, si më, Nikola Ralica, pa shkryu një klim, do shte i vend një në kitë? Apo keni vendosur vazhdojnë një pjesën tjetë skuadrës? Klimën, para punësirë, pyt një vetë Balen për këto probleme. Në regull? Këtu janë 3-4 individ, për më përmendë Aralicën. E? Më përmendën duke të Aralicën. Të cilën nuk e konsideroj pjesë skuadrës. Regull? Vule? Ju kam thonë njerë që mos pysni më në të drejtim? E? Pa pra, nuk ka grupë 4 lojtarës. Lojtarët kanë grupë njën i tjetër në aty dhe kanë grupë rezultatet e lojës. Shui që lojtarët do të bëjnë atë që themon. Përse, dhe i sa unë të jemë në drejtim të skuadrës. Êshtë
është vërtet që Latifi nuk ka për në vërtuajnë ndurës, apo janë thjesht të shëdhenë? Ka një vërtetësi tillë, dhe klubi ka marrë masa në këtë drejtim. Qoftë masa financiare, qoftë masa të cilat kanë bënë me aktivizimin e tij në vazhdimësi. Nuk do të jeti ka që nese? Ja. Është në presion skuadrën kur të marrë pikë të plotën? Fare, në asnjë lloj presioni nuk është skuadra. Skuadra është në presion që të zbatojë detyrat që them unë. Pastaj, se çfarë na del mas përfundimit ndeshjes, janë gjitha gjërat në kontroll, qoftë tuin, që i kontrolloni gjonat në këtë drejtim, qoftë timin, qoftë futbollistave. Në qoftë se ne nuk humbim kontrollin mrena për mrena, nuk humbim kontrollin mrena për mrena skuadrës, atëherë do të themi që jemi në rrugë drejtë. Profesor, nesër është një ndeshje shumë përcaktuese për sa i takon titullit. Po. Mendoni se është e tillë një fitore vazhdimse? Po, po, është përcaktuese. Është përcaktuese dhe sa duke ardhur ndeshjet, sa duke ardhur ndeshjet vin paksohen. Dhe se rezultati paksimit të ndeshjeve edhe nevoja e pikëve është e madhe. Po mos harroni që skuadra është qoftë për kampionat, qoftë për Kupën e Evropës, se mos harrojmë që kemi një skuadër cila na ka kaluar me pikë, tash kemi dhe Egnatin. Por mos mendoni se në qoftë se do të fitonte Tirana me Partizanin, ju do të flisnim në gjuhë tjetër. Mos harrojmë se si foli Partizani përpara ose si u shpreh trajneri i Partizanit përpara 3-4 ndeshjes që ne nuk kemi më luftë për titull. Kujtoni mirë se çfarë ju thash unë, që mos flasim ndryshe mas 2 javëve, ju kam thënë. Edhe po vërtetohet që mas 2-3 javëve ne po flasim ndryshe. Partizani është vetëm parë bashkë me Tiranën. Kështu që nuk duhet nxitohemi që të bëjmë këto llogari. Më thjesht më intereson skuadra ime dhe më intereson të respektoj të gjithë kundërshtarët njësoj. Dy sfida direkte me ekipin e Partizanit, cila është më e lehtë për të kaluar, Kupa apo kampionati me afër trofeu? Ju po bëni llogarit për Kupën. Tash për Kupën nuk mendoj fare. Mendoj vetëm për ndeshjen e kampionatit. Dhe në qoftë se unë mendoj për ndeshjen e kampionatit, do të thotë që jam i fokusuar për ndeshjen e kampionatit. Mos harroni respektin që duhet kemi për të gjitha skuadrat, dhe për të gjitha skuadrat të njësoj kategorisë, duke filluar që nga skuadra e fundit deri te skuadra e parë. Qoftë për kolegët e mi, qoftë për futbollistët kundërshtar që do të luajnë kundra lojtarëve të Vllaznis, për të gjithë. Qoftë për tifozërinë e të dy ekipeve ose të gjitha ekipeve, të cilat normalisht do të përkrahen ekipin e tyre. Partizanit, ju keni qenë pjesë e kësaj skuadre, pa dyshim edhe ka pas emocionin e temit. Është ndeshje shumë e rëndësishme për sa i përket objektivave të dyja skuadrave, për shkak se jemi me një diferencë prej 4 pikësh dhe synimi jonë është që të shkojmë sa më lart, por sigurisht do futemi fushë që të bëjmë maksimumin, të japim më të mirën. Kam qenë pjesë e Partizanit dhe normal që është një emocion pak më ndryshe sepse disa lojtarë aty i kam edhe miq. Por që vetëm jashtë fushë, brenda fushë, mendoj vetëm për ekipin tim dhe sigurisht që do jap maksimumin vetëm për ekipin tim. Real çfarë do të thotë, në tre ndeshje ishi po fitore, dikon me moralin tuaj psikologjik? Dëgjoj, jo të gjitha ndeshjet shkojnë sipas planifikimit tonë, pavarësisht se ne futemi për të fituar të gjitha, pasi këto janë objektivat tona. Ndonjëherë jo çdo gjë shkon mirë, por që nuk mendoj që ka ndonjë rënje atmosfere. Çdo gjë është shumë mirë edhe tek ekipi, siç tha edhe profesori, pavarësisht shumë gjëra që ndodhin në Durrës, me barazimin që morëm jemi të kënaqur, kështu që vazhdojmë punën më përpara. Me skuadra gati për nesër, në kontingent, në moral, në optimizëm për fitoren? Po, pa diskutim që është gati, janë rikthyer pothuajse edhe një pjesë lojtarëve që kanë qenë dëmtuar, edhe optimizmi është i lartë. Atmosfera është goxha e mirë, kështu që jemi gati për ndeshjen e nesërme.
Vladimir para dy viteve e vërtetë që është shuar për zhvillimin e grupit, ndonse ndoshta nuk ka pasur shumë emër. Sot ka emër, por nuk mungon frima grupit. Jo, nuk mungon frima grupit për mendimin tim. Edhe atë periudhë që kemi qenë me trajnerin Bërdarish, kemi pas frymë të mirë, por them drejtën edhe tani me profesor Josën kemi një grup goxhat mirë dhe unë të paktën që jam brenda ekipit e shikoj që kam një marrëdhënie shumë të mirë me gjithë djemtë dhe po ashtu të gjithë djemtë me njëri tjetrin. Edhe është një gjë që me të vërtetë më pëlqen shumë edhe më bën që të vinë servite i kënaqur edhe ta kalojmë serviten shumë mirë. Ka konkurrencë në mes fushë? Po sigurisht ka konkurrencë në çdo repart mendoj, jo vetëm mes fushë, përderisa janë lojtarë të gjithë gatshëm. Është konkurrencë, por sigurisht është konkurrencë pozitive sepse i bën mirë ekipit, por edhe individit në rolin e caktuar që luan të japin maksimumin. Në ndryshim nga ndeshja e kupës së Shqipërisë përpara 10 ditësh, Partizani vjen krejt tjetër nesër. Në pozitë kryesuese, por edhe me moral. E ndjeni këtë presion ndaj skuadrës? E dim që do jetë një ndeshje krejt tjetër nga ajo e kupës, pasi dihet që në kupë ndonjëherë ka dhe rotacione në formacion, por që jemi gati për çfarë lloj skema apo formacioni apo mënyrë lojës se si do prezantohet Partizani nesër. Ne kemi përgatitur ekipin dhe do të bëjmë ato, të realizojmë ato detyra që na ka thënë trajneri dhe jemi të qetë përpara ndeshjes. Do i bindur për fitoren? Jam i bindur. Dhe ju them që do jap maksimumin unë edhe gjithë pjesa e ekipit, kushdo që tjetë në fush për të arritur fitoren. I keni shënuar shumë shpesh Partizanit, prisin një gol nesër? Pa diskutim, do kisha shumë dëshirë që të shënoj edhe të ndihmoj ekipin në arritjen e rezultatit, pse jo, goli është shumë pozitiv, duke marrë parasysh që edhe këtë periudhë te Vllaznia ka shkuar shumë mirë me golin, pse jo dhe nesër. Do të shka për tifozët, keni ndonjë mesazh për to sepse është një ndeshje shumë përcaktuese për skuadrën tuaj. Tifozët e kam thënë shpesh dhe ripërsëris se ata janë gjithmonë mbështetje jona. Edhe është, si thosh, deri diku e kot ti thras unë ata që të vinë stadium sepse ata kanë qenë gjithmonë për ne, por që i falenderoj për mbështetjen dhe jam i bindur që edhe nesër do jenë aty në shkallët e stadiumit për na mbështetur. Faleminderit. Sukses. Faleminderit juve. Sukses.